Komisioni Evropian ka propozuar tarifa 25% për një shërmallësh amerikan në përgjigje të tarifave të presidentit Donald Trump për çelikun dhe aluminin. Sipas agjencisë së lajmeve Reuters, tarifa do të hyjë në fuqi në 2 faza, duke filluar nga 16 maj dhe 1 dhjetori, dhe do të synojnë produkte duke përfshirë diamante, fill dentar, salcice, arra dhe soj. Artikuj si burboni, vera dhe bulmeti, fillimisht i synuar, janë hequr nga lista. Një tarifë e propozuar për 50% e burbonit kishte bërë që Trump të kërcënonte një kundër tarif 200% për alkoolin në Bashkimin Evropian. Bloku 27 vendesh përballet me tarifat importi për 25% për çelikun, aluminin dhe makinat dhe tarifat reciproke për 20% nga e mërkura për pothuajse të gjitha mallrat e tjerë. Tarifat e Trump mbulojnë rreth 70% të eksporteve të Bashkimit Evropian në Shtetet e Bashkuara, me vlerë gjithsej 532 miliardë euro vitin e kaluar, me detyrime të mundshme për barkë, gjysmëpërçues dhe lëndë druri që pritet të hyjë në fuqi. BE-ja, ekonomia së cilës varet shumë nga tregtia e lirë, është e prirur të sigurojë që të ketë mbështetje të gjerë për çdo përgjigje, në mënyrë që të mbajë presionin mbi Trump në fund për të hyrë në negociata. BE-ja pritet të miratojë këtë javë një set fillestar kundër masash për importe nga SBA-ja në vlerë deri 28 miliardë dollar, që përfshin një fije dentare deri te diamantet, si përgjigje ndaj tarifave të Trump për çelikun dhe aluminin, dhe jo për tarifa më të gjëra. Në një luftë tarifash për mallrat, Brukseli ka prekur më pak objektiva për të goditur, sesa Washingtoni, duke qenë se importet e mallrave nga SBA-ja në Bashkimin Evropian kapen vlerën e 334 miliardë eurove në vitin 2024, kundrejt 532 miliardë eurove eksportet të BE-s drejt SBA-s.